shtrenjtë se kishin 4 vite më parë. Shqiptarët sot po ikin nga Shqipëria, shqiptarët sot ndihen më të pasigur, prandaj me 25 prill, pa isunë me kartat e identitetit, pa isunë me pasaportat biometrike, të shkojmë drejt kujt. Jo, gjithë dhuj kanë gjithë, s'ka për gjithë gjithë të dhejmë, s'ka për gjithë një dhejmë. Por që farë diskutua me ambasadorët? Konkretisht për ambasadorët, diskutuam për situatën e fushatës elektorale në qytetin e Elbasanit, dhe në gjithë qarkun e Elbasanit, ku ajo që ne diskutojmë dhe që është shumë e rëndësishme, ka rëndësi që të kryojmë shanset dhe mundësi të gjithëve të votojnë, të mos ushtrohet presion institucioneve shtetërore duke filluar me ndihmën ekonomike, me konfliktin e interesit që ka prokurori Elbasanit sot, ku vllain e tij ka të tretin në listën e Partisë Socialiste, për të vazhduar më tej me krijimin e mundësive që të kenë sa më shumë gra dhe vajza që të jenë pjesë e të gjithë asaj që është domosdoshme përfaqësues, mos harojmë që Elbasani është qyteti më elitar, edhe më shumë se Tirana, për sa i përket intelektualëve, forcës gruas, forcës vajzave, forcës rinisë. Dhe tjetra, ajo që është e rëndësishme, dhe që duat ju ateksoj të gjithve bashkarisht, mendoj që lista fituese e Lëvizje Socialiste për integrim, jepi shansë të jash zakonqëm të rinjëve dhe trejave, jepi shansë të jash zakonqëm grave dhe vajzave për qënë ato që do të vendosim për të ardhme në Shqipëris, skadenca e Diramës. Sa të jemi tani, po luftojmë për 4, ti me listën që... Po e si që ka Edirama, ti e dhe 9? Jo, Edirama e ka Taulantin, ka të shtetin, që që mos kini me rakë.